Komunikimi dhe bashkëpunimi ndërsjellët i afaristëve shqiptar nga Gjermania dhe atyre nga Kosova është njëri nga prioritetet kryesore të Unionit të afaristëve shqiptar Dega e Berlinit. Në kuadër të kësaj, një grup i afaristëve i kryesuar nga Mustafa Bazi, kryetari i Degës së Unionit në Berlin, vizituan ambasadën e Kosovës. Me çrast u pritën nga ambasadori Skënder Xhekaleu, zëvendës ambasadori Astrid Zemaj dhe ministri këshilltar i ngarkuar për çështjet e diasporës Binak Berisha. Afaristët nga Berlini e njoftuan ambasadorin Xhekaleu dhe stafin e tij lidhur me punën dhe aktivitetet e këtij unioni, si dhe për përgatitjen për vizitën e ministrit të diasporës Valon Murati, i cili së bashku me një grup afaristësh të suksesshëm nga Kosova do të vizitonin kryeqytetin e Gjermanisë, e që ishte para po të mbaj edhe një forum ekonomik. Ambasadori Xhekaleu në anën tjetër i falenderoi afaristët për vizitën e bërë dhe tha se afaristët shqiptar në njërën anë kanë qenë dhe besoi se edhe në të ardhmen do të jenë shtylla kryesore për krahjes financiare të Velindjes, dhe në anën tjetër ata janë edhe ambasadorët e vërtetë të Kosovës në Gjermani, sepse me punën dhe korrekcinë e tyre po ngrisin imazhin e shtetit tonë. Prandaj ambasada e Kosovës në vazhdimsi do të jetë në përkraje të aktiviteteve të Unionit. Takimi më tepër është njoftues dhe takimi koordinues lidhje me aktivitetet e Unionit të Bizniseve në Berlin, dhe naturisht agenda atyre e ardhme dhe bashkëpunimi me ambasadën tonë. Ambasada ka qenë përkras dhe mbetet përkras e aktiviteteve të ndryshme, sidomos të rjetit të bizniseve dhe Unionit të Bizniseve, dhe naturisht biseduam për mundësin e zgjerimit të bashkëpunimit në të ardhmen, si dhe naturisht një lloj konsolidimi të aktiviteteve të përbashkëta me të gjithë shoqatat të cilat veprojnë këtu në Berlin po dhe jashtë Berlinit, si dhe naturisht në kuadër të pritjes së vizitës ministrit të diasporës, i cili do ta viziton Berlinin, vizitë dy ditore. Forumi ekonomik i cili zhvilloi punimet me 23 mars në Berlin ishte iniciuar nga Oda Ekonomike Amerikane e Kosovës dhe e bashkorganizuar nga projekti DET përfshirja e diasporës në zhvillimin ekonomik të Kosovës, i cili implementohet nga UNDP dhe ION, Ministria Diasporës, Kieza, Agjencioni Ministrisë së Tregtisë dhe Unionit e Afaristëve Shqiptar nga Berlini. Qëllimi i këtij forumi ishte prezantimi i bizneseve kosovare dhe mundësia e futjes së produkteve të tyre në tregun gjerman dhe evropian, ndërsa për afaristët nga Berlini mundësitë e investimit të përbashkët ose individual në Kosovë. Për të përshëndetur dhe përkrahur këtë iniciativë të bashkëpunimit ndërmjet afaristëve nga Kosova dhe bashkëdhëtarëve nga Berlini, përveç ambasadorit Skënder Xhekaleu dhe ministrit të diasporës Valon Murati, të pranishëm ishin edhe Arjan Zeka, kryetari i Odës Ekonomike Amerikane në Kosovë, pastaj Kristian Wiesenhüter, kryetari i Odës Ekonomike të Berlinit, kryetari klubit të biznesit në Berlin Thomas Richter dhe Omer Nuha nga Finlanda, përfasues i Unionit Global të Afaristëve Shqiptar. Në këtë forum ekonomik, pjesëmarrës ishin edhe Naim Dedushaj, drejtor për investime në kuadër të Ministrisë së Diasporës, përfasuesit e UNDP-s dhe IOM-it Ardian Spahiu e Dion Dulaj, zëvendës ambasadori Kosovës në Berlin Astrid Zemaj, si dhe Avdyl Gjemili, konsul i Republikës së Maqedonisë në Berlin. Unë jam shumë i lumtur dhe i kënaqur me shkallët dhe hapat që është duke i bërë rjeti bizneseve, Unioni Bizneseve në Gjermani, në kontaktet e tona që i kemi me institucionet gjermane, edhe nivel federal edhe nivel republikan, kemi vetëm fjalë të mira dhe fjalë pozitive me aktivitetet dhe veprimtarinë që janë duke e zhvilluar bizneset këtu në Gjermani, dhe ajo automatikisht e rrit edhe nivelin e imazhit të Republikës së Kosovës që ne kemi shumë nevojë. Po ashtu janë kriju kontakte jashtëzakonisht shumë të mira në mes
bizneseve kosovare dhe bizneseve gjermane, ne jemi shumë të interesuar që të inkurajojmë sa ma shumë lidhje mes afarezve bashkëardhëtarëve tonë që veprojnë Gjermani me juvatje në Kosovë dhe kundërta jo me afarestët, po naturisht edhe me kompani gjermane. Në bazat ditore, unë dhe kolegët e mi kemi takime vetëm të nivelit ekonomik. Nuk po thamë që nuk kemi edhe nivele ekonomike politike, por me rëndësi është ne sa ma shumë të prezentojmë Kosovën dhe t'ju spjegojmë për mundësit që Kosova posedon, edhe mundësit e investimeve, edhe mundësit ligjore, edhe mundësit e tatimeve, dhe ka naturisht një interesim gradualisht të shtuar viteve fundit për të interesu për Kosovën. Është si gjithë një knaci t'jem në mesin e juaj dhe të bashkëbisedojmë, apo më mirë themi sot t'jemi këtu dhe të shohim ato qka ju keni bo, qka keni punu dhe cilat janë mundësit e krimit, kontakteve dhe urave të lidhjes mes bizneseve të diasporës me ato të Kosovës. Është knaqësi e posaçme që jemi të jetu në kohën kur njerëzit tanë në diasporë po bëhen çdo herë më shumë njerëz të suksesshëm në gjitha fushat, prej atyre sportive, kulturore, akademike e deri tek ato biznesore. Një punë që i keni bërë me mund të madh, me angazhim të madh. Dhe shudhe rastin që ju falenderohem për këtë kontributin që keni dhënë që Kosova me mri në këtë ditë që është sot, tjetë shtetë, me gjitha vështërsit që i kemi, po me gjithat tjetë shtetë i pavarur, dhe kjo ditë nuk do të mund të mendohi pa angazhimin e juj dhe gjithë bashkëardhëtarëve ta, sepse diaspora është një shtyllë e rëndësishme procesit të pavarësisë Kosovës. Është mirë që sot po mlidhemi për çështje tjera, gjithsesi shumë të rëndësishme, një betejë tjetër e rëndësishme që ka të bëjë me zhvillimin ekonomik. Dhe jemi në mesin e njerëzve që të suksesshëm të si të diasporës ashtu të bizneseve të Kosovës. Wir wissen natürlich auch als Wirtschaft um die besondere Rolle, die die Bundesrepublik Deutschland auch gegenüber dem Kosovo übernommen hat. Und das Wichtigste sind da, glaube ich, die verbindliche Visa-Regelung, sicheres Herkunftsland. All dies müssen wir bis nächstes Jahr zum Frühjahr schaffen. Natürlich müssen wir uns die Regulierung der Visa haben, aber besonders sind wir in Wien auch schon dort. Und ich wünsche mir, dass diejenigen von Ihnen, die heute im Ausland sind, genauso fleißig dann investieren in ihrem Land, wie es bei den Polen der Fall war, wo viele in Amerika waren und nach 1990 dann wieder in ihrem Land investiert haben. Im Kurajo po ashtu bizneset të sëllat veprojnë këtu në Gjermani, që t'jenë të interesuar dhe të investojnë në vendin e tyne, ashtu si që kanë bërë polak në vitën dhe në rejta të cilët kanë emigru jashtë dhe janë kësivirë prapë dhe kanë investuar dhe. Unë desha që t'ja pjallën edhe zotëri Rishtës, është presidenti një klubit bizneseve dhe mine, që t'ja thëtë një një pjallë. Wenn alle Mitglieder bei mir im Businessclub so aktiv wären wie der Mustaf Abazi, glaube ich, könnten wir viele Brücken in Europa schlagen. Ich glaube, wir merken heute aufgrund der Anschläge in Brüssel, wie wichtig es ist, miteinander zu reden und zu arbeiten und Brücken in die ganze Welt, aber sogar in Europa zu schlagen. Post qarjeve që ka ndohë në Bruxelles, shqie që apë sa rëndësishme është ne të pësëtojmë dhe vetë dhe të kryojmë urgjire në vetë. Deswegen sind die Schwerpunkte unseres Businessclubs auch Werte, Ethik, Moral, Anstand und Demut gegenüber Menschen und Natur. Etika të sëma dhe përbanë që qatë ajo në të rrështë është etika morale në rrështë parë në aspekt në bëllës e bështetë. Dankeschön. Tu kemi pjesë delegacionit tonë edhe disa kompani prodhuese kosovare. Unë besoj që me gjithë paragjykimet cilat ekzistojnë për produktet kosovare, cilësia e tyre është rritje
edhe shumë prej produkteve cilat do të prezentohen këtu nga kolegët, gosin nga antarë që janë edhe biznese, antarët e odës ekonomike amerikane, do t'ju befasojnë në aspektin e cilësisë, edhe unë ju ftoj të gjithve që bashkë edhe me partnerët e juaj të ndihmoni që të luftohen këto parazykime edhe që të bëni që të ndihmoni që produktet kosovare të gjejnë vendin e tyre në Bashkimin Evropian edhe në shtetin ku ju jetoni në Gjermani në këtë rast. Unë ju dëshiroj që të keni sa më shumë kontakte të shëndosha, që këto kontakte para të cilat po i vendosni sot i vazhdoni edhe në të ardhmen, mos të mbetet gjithçka vetëm brenda kornizave të një komunikate për shtypin e cilat do del nga ky aktivitet edhe të një fotografie bukur, po do doja që të shija më shumë rezultate dhe më shumë bashkëpunime me gjithë. I falenderoj edhe një herë kolegët të anë nga asociacionet gjermane të biznesit edhe që këtu në emër të Odës Ekonomike Amerikane në Kosovë, që është një asociacion i fuqishëm i biznesit, u dëshiroj që kur do që vinë në Kosovë në trokasin dyrë tona dhe ne do t'jemi aty për të shprehur bashkëpunimin tonë më sinqert. I falenderoj shumë për vëmendjen. Pas më starojnë atemi edhe kretarin e rritëzime të bizneseve diasporës, zotri Omer Nuren. Ne kemi një mision për para, a i mision është që të forcojmë nërme veti. Ne, në vendet tona ku jetojmë dhe veprojmë, të bëjmë biznes nërme veti. E ku ne të forcojmë, mundemi me ndihmua dhe dikuj tjetër. Një respekt i veçant për kryusin, ideatorin e këti rjeti, global, zotrin Naim Dedushaj, nga Ministria Diasporës që ka kryuar 25 rjetë në përbot, unë në emër të rjetë biznesit shqiptar në Finland ju uroj suksese dhe falenderoj për pjesëmarrje edhe më nëronit që më kini ftuar këtu. Falenderoj gjithë. Në pjesën e dytë të këtij forumi ekonomik, afaristët nga Kosova para të pranishmëve bën prezentimin e bizneseve të tyre. Ndërmora publike banesore është pronë e komunës së Prishtinës. Me kapital publik, si e tillë, ka për qëllim menaxhimin e drejtë dhe ruajtjen e pasurisë së saj, e cila përbëhet prej tundshmërisë, ku përfshihen banesa lokale, afaristët, depo, garazha dhe trual. Ndërmora publike banesore momentalisht ka 81 punëtor, ndërsa veprimtaria para lufte, kjo ndërmorje, nështë e ju kujtohet dikujt kush është prej Prishtinës, ka qenë ishtë dhe më BVI-ja për banem, ka ndërtu diko 19.000 banesa dhe 500 lokale, ku e ka posë dhe sistemin e menaxhimit mirëmbajtjes. Menaxhimi mirëmbajtjes të ndërtesave kolektive tash për tash mund nga në Kosovë. Ndërmora publike banesore, pra ata investitor potencial ofron bashkëpunim fushën e ndërtimit, bashkëpunim fushën e punësimit, siç është rasti IQ to Linku, të kjo është kryesore, bashkëpunim në bazë të investimeve publike private, ndërsa kemi edhe objekte me qira, dikon 20.000 metra katror, ndërmora lokalet janë prej 20 metra katror dhe 200 metra katror, ka mundësi edhe të bashkimit tyre, dhe me si përfoqen mbi 200 metra katruar dhe garazha deri në 2000 metra katruar. Korporata Meridian është një korporat biznes familjar, e themelum në vitin 1992, ku ka tri shtylla kryesore të operimit. Shtylla e parë është shtylla e distribucionit, jemi në lamine produkteve ushqimore, kryesisht pije dhe produkte tjera ushqimore, ku distribuojmë në gjithë Kosovën, është biznes e ndërtuar tash 23 vite dhe ka një sistem të shumë të mirë të distribuimit. Pjesa e dytë e biznesit, cilën unë e udhëheqin në baza ditore, është pjesa e Meridian Expressit, është zinxhiri marketeve të lagjës, kemi për momentin 35 lokacione në gjithë Kosovën dhe kemi një formatit cili është marketet dvogla, në lokacionet përshtatshme ku është kombinim i bërjes vlerjeve ditore po edhe vlerjes e ushqimit të gatshëm. Në gjajshëm me shparën ose reve të go ose edeka të vogla ato që i ka. Edhe pjesa e tretë është pjesa e prodhimit
prodhojmë buk me kualitet, cilësi, teknologji, receptur gjermane. Kemi një bashkëpunim shumë të mirë me Schneider Bekeraj, është në rajonin e Kolnit. Dhe tashë 3 vite nifmi në treg për një buk me kualitet shumë të mirë, pa aditiv, dhe kemi mbi 20 lloje të ndryshme të bukës. Kemi mbi 500 punëtorë si kompani dhe mbi 3000 klientë në gjithë Kosovën. Unë jam Kujtim Xhevori, themelues i kompanisë Skampa. Kjo është kompani prodhuese, do të thonë 100% prodhuese. Kemi filluar në vitin 2007 me vendimtarin prodhuese, duke ardhur nga një industri tregtare fillimisht. Edhe pse më ka shku tregtia mirë, unë e kom lanë tregtin dhe kom vendosë me him prodhim. Dhe qysh ka fillu një farë luftë e re, që është ajo ekonomike tash me vazhdu. Na kemi fillu, do më në 2007, fillim është si një ndërmarje prodhuese e vogël me një maqinë e dy, dhe duke punuar me vullnet dhe duke investuar të gjithë profitin, kemi mri sëtë me qenë një prodhues që me krenari moj me thonë që jemi lider në qëtë industri në Kosovë. Produktet tona, të cilat na i prodhojmë, janë qese edhe thas beturinave, si dhe qese për butiqe. Prodhojmë edhe thas të beturinave dhe prodhojmë edhe produkte në bazë të kërkesave të klientit, do me thonë, ma specifike për paketime e tjerë në bazë të kërkesave të tyre. Na i kemi dikun rreth 40 punëtorë, pa ta 40 punëtorë, pse janë më të fortë se nështëna 400 tjerë janë, pse që ata 20 punëtorë janë që janë marë pe Serbisë dhe me Maqedonisë, dikon. Edhe, i kemi largu ata dhe në manë i kemi punësu këto, që ashtë të tonë e shafë. Ashtë hera e parë e imja që jam në një turne kështu në Evropë, në diasporën, edhe shpresojmë që nuk do tjetë e fundit edhe do të vazhdojmë tutje. Arsyja pse ka marrë në këto vendet e Evropës është që t'ja prezentoj diasporës tonë një projekt që si American School of Kosova e kemi fillu. Do të flasë shumë shkurt për American School of Kosova dhe do të kaloj pak më të i përko në projektin për diasporën. American School of Kosova është themelu në vitin 2003 dhe arsyja pse është themelu është që të krijojmë njerëz të suksesshëm, të krijojmë lider të së nesërmës që do të krijojmë pastaj një të ardhme më të mirë për gjithë neve, të fillu me Kosovë, me rajon e pse jo e në përbot. Arsyja pse jemi dveçantë, mund të them edhe në Kosovë edhe në rajon, është se jemi shkolla e vetme në Kosovë që kemi shkollim komplet, tu fillu prej moshës 2 vjeqare deri në moshën 18 vjeqare, dhe më dhëmë prej në qerdhe deri në shkollë të mesme dhe më pas në zonësit vazhdojnë në universitet. Një prej elementeve që në dalon, kemi më tepër, po që mburemi, është sistemi Power School që për para prindi ka përtu me shku në shkollë, me këshyrë se qëfar suksesi ka fëmija, tash me aplikacion në telefon të menqër, ose iPad, ose edhe prej kompjuterin në shpi, ose në zyre, ose ku do që tjetë në përbot, do të eshe në bazat ditore, do të se qëfar suksesi ka fëmija, nëse cilin land, a ka detyra, qëfar note ka morë në detyra, në test, komente për mungesa, për gjithë shka është faktikisht sigur me qenë prindi 24 orë në shkollë. Edhe nuk i thotë fëmis, a ki detyra, po i thot, a i bo në detyrat në matematikë. Dhe tash do kaloj të kjo projekti për diasporën, do të ajap se cilit nga një broshur dhe të merë një informacione. Thot, gjithë jemi dëshmitar që brenga ma e madhe e diasporës tanë janë që fëmit e të në të mos ju asimilohen, edhe të mos e humbin gjuhën Shqipe, të mos i humbin traditat kombëtare, e kështu me radhë dhe mundësisht, të thot, edhe në aspektin martesor, të thot, të mbajnë identitetin e tyre. Viprinti është të melun vitin 1989, dhe më thonë, është një biznes cilin e kemi bërë me generata, nuk është diçka që rastësisht jemi aty, por është diçka që unë e tanë jetën e një vetën me ngjyra, me gjana tila, duke e punu këtë veprimtari.
Viprinti është formu në atë që është sot në vitin 2000 dhe I kemi 25 persona të punësuar gjatë tër vitit, ndërsa kur janë sezonat më të mëdha të punës, numri kalon në 70-80 persona. Viprinti është në një objekt ku janë 1500 metra katror për momentin, ndërsa tani sa jemi duke bisedu, jemi duke zgjeru edhe 1500 metra tjerë për kapacitet e reja që I kemi sjell dhe mu këto janë risit cilat ne mendojmë na bëjnë të fuqishëm dhe konkurent për tregun evropian. Pra këto janë makinerit cilat I kemi sjell në Kosovë në vitin 2016, ende nuk e kemi mri me instalu, për shkak se jemi duke punu në ndërtimin e objektit. Jemi të certifikuar me ISO standarde për menaxhimin e cilësisë, si dhe I kemi produktet tona të plasuara në disa vende të Maqedonisë, Shqipërisë, si dhe në Zvicër dhe në Irlandë. Dhe një pikë e fundit që dëshiroj ta cekë është shumë e rëndësishme se ne jemi vetëm 18 orë larg nga Berlini, ku produktet tona munden me ardhur shumë shpejt dhe ne kemi transportin ton dhe munden me ardhur brenda 24 orëve nga koha e porosisë juaj, që I bjen thjesht sikur me I printu në një vend tjetër Gjermanisë. Kompania Rikon është themelum vitin 2001 dhe ofron zgjidhje inteligjente në fushën e IT-së. Kryesisht jemi të fokusuar në fushën e zgjidhjeve të printit Office Print dhe sistemeve për zgjidhje inteligjente të printit. Ne shtrimi gjeografikisht në Kosovë, Shqipëri dhe Malin e Zi dhe tash kjo bosi trend numri punëtorëve, ne kemi 70. Kryesisht janë inxhinier të IT-së, specialistat IT-së e kështu me radhë. Klientat tonë kryesisht janë duke u nisë për organizatave ndërkombëtare, Qeshkëfori, Policia Kosovës, Kuvendi, Ministrit, Komunat e Kosovës, Universitetet qofë publike, private, ndërmarjet tregtare, e derit e klientat e vegjel që janë zyrat e avokaturës në të rris e kështë të dëmë thonë, operojmë dikun me 900 klienta. Si çdo kompani, kur arrin një stadë zhvillimit në një vend vogël që është Kosova, ka nevojë më zgjeru dhe hapi dy që kemë bo, ka qenë 2011, Rikon Albania, ashtu të kemë quë, Rikon Al, ku ne përfacojmë Riko International, që është një kompani gjigante botnore, që e ka dikon rrëth 22% tregut botnore në këto pajisjet Equipments, Office Equipments. Unë jam Gojert Kelmendi, jam pronari kompanisë Euro Kosova, Kompania jonë mirët me prodhimin e letrës higjenike, kemi të punësuar rrëth 30 punëtorë. Makinerit, gjitha makinerit në kompaninë tonë janë makineri evropiane, prodhojmë produktet higjenike me ISO kvalitet. Produktet tonë janë prezente në gjitha marketat Kosovës, gjitha institucionet kosovare, janë gjitha firmat e pastrimit, në vitin 2015 kemi fillu edhe me eksportin në Zvicër, për momentin jemi duke I zhenu kapacitetit prodhuse, në vitin, fund vitit 2016, 90% e tregut ose prodhimeve tona do t'jenë të dedikuara për tregun e Evropës, në kurajoj që se ka nëjë kompani cila është interesume, bo distribuimin e produkteve tona në Gjermani, që bëjmë kontakt. Prodhimet, disa për prodhimet tona cilat ne I prodhojmë, janë letër toaleti me gjitha plajës, që I thunë një, shtresa, kualiteti është, mundu me thonë lere, është evropian, qmimi është, që shtaja ditë, Aziatikun, kësha me thonë kinez. Dhe unë jam Besjar Mustafa, drejtori ekzekutiv I agjensisë KIE, sa e ka emrin, ose agjensia për investime dhe për krahin e ndërmarjeve në Kosovë. Njëra për 5 mandateve që kemi na është për kraja investimeve qofshin ato të huja ose të kosovare ose të diasporës. Prandaj për gjithë ata që mendojnë me investu në Kosovë, ju kisha lutur me na kontaktu neve më pari, jo pse për shkak të egos teme, po për shkak që na mund me ju ndihmu. Nëse ka një agjensi në Kosovë shtetërore që mund me ju ndihmu si investitor në Kosovë, atëherë është agjensia jonë. Mandej është detyre jona me koordinu gjithë
për krajën shtetërore që duhet mi ajap institucionet tjera shtetërore, është detyre e jona. S'keni nevojë ju me unësit pej zyres në zyre, po vjenit e na, mandej është detyre e jona me i koordinu gjitha institucionet shtetërore mi ndimu juve. Në vazhdim, Shpeti Malaj, i cili vitin e kaluar është palur afarisht i vitit 2015 për landin e Thüringenit, ligjëroi lidhur me funksionimin dhe rolin e doganave në Gjermani dhe në Bashkimin Evropian. Për shembull, liberalizimin e tregut kosovar në Evropë kemi pas. Edhe para MSA-s. Ndërsa tani është një rrezik pak që duhet ta dinë dhe biznesmenët kosovarë se është duke u hapur edhe një derë e produkteve gjermane që do të vinë atje përpara doganës që të hyjnë në Kosovë. Prandaj konkurenca do të rritet. Edhe ju duhet jeni shumë më fleksibël, duhet jeni shumë më të fortë që ti kundërveheni një invazioni, do të kisha më qujt parasysh se 14 vjet e kom përcjell kur është bë zënimi i parë Bashkisë Evropiane me Polonin, Çeki, Slovaki, Hungari, Sloveni, edhe di si kanë depërtu mallrat e Gjermanisë në këto shtete, pastaj zërimi më të tjeshëm i Rumunisë dhe Bullgarisë, së fundja e Kroacis, dhe tëtë nuk është që në kanafarin diska, po është një interes jashtëzakonisht i madhë ekonomik, sepse është një treg i tyre i përbashkët që i plasojnë pondë një penges juridika apo doganore për produktet i tyre. Përndaj gjithmonë peshku i madhë e hanë peshku në vogë, ka dhjit admin dhe dini si cilë të ndjitë. Në pjesën e tretë të këti forumi, disa nga afaristët shqiptarë të Berlinit prezentuan bizneset e tyre dhe shprehen gatishmërinë e bashkëpunimit me afaristët nga Kosova. Unë jam pronare një banatorje, më shumë mirë, po këtu jam për dy arsye. Para një është se jam femër, ka dhe e dyta është dëshiroj që në Kosovë ta kemi në të ardhmen e afërt një shërbim farmaceutik të nivelit gjerman. Nuk du diskutoj çfarë mirimi është mjekësia dhe farmacia në Kosovë. Edhe ju dëshiroj juve sukseset më të tjeshme në Kosovë edhe në Evropë. Unë jam pronari firmes Riga Bau, është një kompani e ndërtimit, bëjë izolimin e shpia, fasadat, ndërtojmë shpijat, bëjmë këta, që shme thonja, i lymë shpijat për mrena, edhe ma shumë bëjmë ndërtimtari. Gjithashtu komë një kompani tjetër, i bëjmë pastrimin e shkollëve, ndërtesau, pak mirë më dhe me hotelleri, e kam Filipin, jam aksionari një hotelit atje ku e kemë ndërtu, apartment, i thojnë ata atje, i kemë dikun ofër 45 dhomau, apartmente. Momentalisht kemë tre restorana në Berlin këtu, kemë prafërsisht 65 punëtorë. Me knatësi e thëmë, jëm top 10 Berlin me restoranat që i kemë, jo vetëm italian, po franceze, kineze, pa marë parasysh tjerë. Edhe jëm shumë i ndërum që jëm këtu sot njësën e juvë, e për juve që njërë prej Kosovës, e kom vetëm një sugjerim, duhet t'jeni dvolitëshëm. Dvolitëshëm do të thëtë t'keni produktet e juve që i pinin në Evropë, në Gjermoni, t'jeni kvalitative. Vetëm e atë me kvalitet mëni me arrit në tregu në Gjermoni. I kam tri kompanija këtu, do me honë Verkstatt Kjero Servis, në raj gjoma me sigurime, do me honë s'kom kurfa pune me shterizë, veç me sigurime, ndonë vraj gjomin, një alëshe sigurime dhe më fakturën, e kry punën me sigurime. E kam një kompani me autobusa, thirët Nisa Reisen, dhe më honë bojë moftor, valigje, sehane për Kosovë. Përveç Berlinit, forumet e tila ekonomike me aferist nga Kosova janë bajtur edhe në Vjenë të Austrisë dhe në Curi të Zvicrës, të cilët janë mundësuar nga projekti DET, të cilët kanë mundësuar mës tjerash edhe kriimin e 25 rjetëve të bizneseve në 20 shtete të botës.
Në fund, duhet theksuar se gjatë qëndrimit të ti në Berlin, Ministri i Diasporës Valon Murati me bashkëpunëtorët e ti dhe në shoqërim të zëvendës ambasadorit të Kosovës në Berlin Astrid Zemaj dhe Ministrit Këshilltar për çështjet të diasporës Binak Berisha vizituan disa bizneset të bashkëdhetarëve tonë në Berlin. Fillimisht, ky delegacion u prit nga pronari i firmës Leo GmbH Murat Musliu, e më pas edhe nga Shkëlqen Kelmendi, pronari i firmës Kelmendi GmbH, me që rast ata njoftuan ministrin Murati lidhur me veprimtarit e tyre afariste.